Argumente. Argumente është forca bindëse e mendjes njerëzore, ka qenë arma e profetëve dhe ushtri e të dërguarve. Ne i kemi dërguar të dërguarit tanë me argumente dhe sqarime. El Hadid, ajeti 25. Argumente është mbizotrimi mendjeve, grabiqari i shpirtrave. Me të qelen dyert e ndërgjegjeve, pushtohen fortesat e sekreteve e qetësohen zemrat në mes të krahërorëve. Argumenti i pajton sherrët, i mposht dredharakët, i huton smirakët, i bind skeptikët, i afron të larguarit, i stabilizon gjendjet, i nënshtron diktatorët, e shfaq përbuzësin, e bind unin me vërtetësinë e lajmit. Shenja e saj është dritë. Argumenti i argumentit është ndikimi fuqishëm i saj aty ku lëshohet. Pashtu, argumenti është thesar në kohën e nevojshme. Thuaj, a keni ju ndo një fakt që të na e prezentoni atë neve? El Enam, ajeti 148. Thuaj, na jepni argumentet, po që se jeni të sinqert. El Bekare, ajeti 111. Argumenti e thuk gjuhën, e shtrim fjallën në mejdan, e tërhiq zemrën, i jep rëndësi dhe pesh bisedës. Ai grumbullohet më lehtë se sa pasuria, është më i fuqishëm se ajo, dhe më i aftë se numri i njerëzve që të qëndrojnë për rreth dhe për ballë. Kush e posedon argumentin, do të posedoj fitoren, e kush e ka humbur atë, e ka humbur fitoren. Nuk ka më të këndshëm dhe më kënaqësi se sa fitoria me argumente, sepse ajo është pasqyre dhe treguesja më e mirë e kapacitetit të mendjes, e trimërisë së zemrës dhe e ngritjes së personalitetit. Ibrahimi alayhiselam e mundi Nemrutin me argument, e mohuesi mbeti i shtangur. El Bekare, ajeti 258. Po ashtu, me të triumfoi Musaj alayhiselam mbi faraonin. Zoti ynë është ai që ja ka dhënë çdo gjëje formën e vet, e pastaj e ka udhëzuar. Gjithashtu, me argument, i ekzekutoi zotat e rrejshëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne do ta godasim të kotën me të vërtetën, e ajo do të mposhtet. El Enbiya, ajeti 18. Argumenti është fjalë, porse ajo është më e rëndë për armikun se sa luani. Është fjalë, por ndikimin e ka më të shpejt se rufeja. Argumenti është shpatë të dobëtëve, çadër e të mjeruarve, parzmore të paaftëve, kundër të fortëve. Argumenti është më i sinqertë se mëngjesi, më qëndrues se koha, më i lezetshëm se sihariqi, është dritë mbi dritë. Ajo nuk ka nevojë për ngritje të zërit, për reklam e sondazh, sepse ajo vetvetio është pasanike. Lërja debatin asaj, se ajo i zgjidh llogaritë e i qetëson zëngat.